Drejtoria e Policisë së Qarkut të Beratit ka festuar sot 105 vjetorin e krijimit të saj. Efektiv të kësaj drejtorie, drejtues të saj ndër vite, pushtetar vetor, drejtues të institucioneve të tjera lokale, përfaqësues të sekteve fetare e të tjerë, u bën bashkë sot në mjediset e drejtorisë së policisë së këtij qarku për të festuar për vjetorin e krijimit të policisë së shtetit. Përshëndetje përcolli drejtori i policisë, zoti Dilaver Shimaj, prefekti i qarkut të Beratit, deputeti i Partisë Socialiste, nënkryetaria e bashkisë e të tjerë. Të nderuar pjesëmarrës, të nderuar kolegë, kam nderin dhe kënaqësinë e veçantë që sot, kur policia e shtetit premton 105 vjetorin e krijimit të saj, t'ju përshëndes duke ju të dashur kolegë e t'ju uroj gëzuar 105 vjetorin e krijimit të policisë. Sot kremtoj një ditë veçantë, një ditë që na bashkon gjithëve për të sjellë në memorien tonë 105 vjetorin e policisë së shtetit shqiptar. Ne, si pjesë e kësaj strukture, ne jemi krenar që në këto 105 vjet, polici kemi arritur rezultate të larta profesionale në luftën pa kompromis kundër krimit dhe korrupsionit. Rruga mbi një shekullore që policia ka përshkuar deri sot, ju përballi me sfida nga më të ndryshmet. Fillimi i viteve 90 shënoi hedhjen e themeleve të shtetit juridik, të shtetit të së drejtës. Për policinë e shtetit si pjesë shumë rëndësishme e strukturave shtetërore dhe e shoqërisë, filloi një etapë e re, shndërrimi i saj në një forcë jo ushtarake në një pjesë e administratës civile të shtetit. Dhe këto sfida u përballuan me sukses nga gjithë ju. Mbështetja pa kursyer e partnerëve tanë ndërkombëtar ka bërë që tashmë të kemi një organizatë policore moderne me standarde bashkëkohore të ndërtuar mbi kritere e baza e aftësi tërësisht profesionale. Puna e policisë shqiptare, aq e vështirë, aq dhe fisnike, në luftë kundër krimit, është kthyer në një motiv për jetën, burimi i pashtershëm, promovimi i vlerave më të mira të shoqërisë sonë. Në këtë përvjetor të 105 vjetorit të krijimit të organizatës sonë, ju ftoj të përkulemi me nderim para të gjithë kolegëve tanë që ndër vite dhanë jetën e tyre në emër të jetës sonë, që u flijuan për të mos u harruar kurrë dhe për të bërë simbol i përkushtimit tonë. I pa harruar qoftë emri dhe vepra e tyre e shenjtë. Nërsa i kujtojmë me respekt përshëndes të gjithë familjet e dëshmorëve të policisë, prindërit, bashkëshortet, fëmijët, vëllezërit dhe motrat e tyre. Të dashur kolegë, i ju që me punën dhe përkushtimin tuaj ndër vite e shndërruat policinë e shtetit në një pararojë të luftës kundër krimit, nismëtar të ndryshimit, mbartës të kulturës dhe moralit të qytetarë, traditave të vyra e demokratike të popullit tonë. Rezultatet e arritura në fushën në luftën kundër krimit, korrupsionit, trafikut e drogës dhe prostitucionit u bën faktor jetësor për realizimin e ëndrrës shekullore të lëvizjes së lirë dhe pa vizën hapësirën europiane. Përkushtimi juaj përbën një garanci të rëndësishme për proceset e integrimit të vendit tonë në familjen europiane. Të nderuar kolegë, të nderuar punonjës policisë, të nderuar të ftuar, le të shërbej 105 vjetori i krijimit të policisë së shtetit si një frymëzim i ri për përmbushjen e detyrave tona, për një jetë më të sigurt për komunitetin, për familjet tona, për rinin, fëmijët, për motrat dhe prindërit tanë. Gëzuar festën. I nderuar zoti drejtor i policisë, të nderuar pjesëmarrës në këtë takim, jam këtu sot për të festuar së bashku me ju jubileun e 105 vjetorit policisë së shtetit shqiptar. Fest që e ka zanafillën që me krijimin e saj më 13 janar 1913 me qeverinë e kryesuar nga Ismail Qemali. Prej atij viti ka qenë një karvan i gjatë pune, vuajtje dhe sakrifice në rrugën e nisur për të arritur deri në ditën e sotme, ku policia e shtetit zë një vënderi në shoqërinë që ndërtojmë. Është kjo policia e cila nuk ka rreshtur së punuar e luftuar kundër krimit, kundër korrupsionit, kundër trafiqeve dhe drogës, për të siguruar rendin dhe qetësinë publike.
në përkushtim për zbatimin e ligjit dhe për siguruar e respektuar liritë e drejtat e njeriut, policisë i është dashur të bëjë shumë sakrifica dhe në shumë raste deri edhe në dhënien e jetës tyre. Ky obligim i saj ka treguar se rruga e suksesit dhe realizimit të objektivave ecën duke luftuar me keqbërësit, me të korruptuarin dhe të pandrejshmin, trafikantin dhe kriminalin. Unë, por dhe qytetarët e këtij qarku që e shohim nga jashtë policinë, në komunikim me të, si dhe në bashkëpunimin që kjo ditë organizoj, themi me bindje se ka arritje të mëdha në punën e saj. Kushdo nga banorët e këtij qarku kur ecën në rrugë apo kur e lidh puna e problemi me policinë, në moment ndime apo thjesht në takime komunitare, ditë të vlerësoj punën dhe arritjet e saj, ashtu siç ditë të nënvlerësoj punët negative, qoftë edhe të një polici të thjeshtë. Në fakt, unë dua që t'i vlerësoj sakrificat që ju bëni për të arritur suksesin në punën tuaj, arritjet e spikatura në luftë kundër drogës, korrupsionit, krimit, qoftë edhe atij të organizuar. Qeveria Rama ka ditur të drejtojë gjatë kësaj qeverisje e në vijim punën e policisë, gjë e cila bëri që lufta kundër drogës, trafikut, qenieve njerëzore, korrupsionit e tjera të marrin një goditje të fortë dhe vendimtare për të mos u përsëritur në vazhdim. Për të arritur këto rezultate është dashur përgatitja profesionale fizike efektivit të kësaj policie që nga dita në ditë ka arritur të arrijë nivelet e policisëve bashkëkohore. Duke ju falendëruar, ju kërkoj që ashtu si deri tani, edhe në vijim të forcohen marrëdhëniet me komitetin ku ju punoni, zero kompromis me krimin, trafikun e qenieve njerëzore dhe drogën, si dhe luftën kundër keqbërësit. Them me bindje se këto gjëra, këto të tjera detyra që ju më falni, them me bindje se këto e të tjera detyra që keni në punën tuaj do zbatohen përputhje me ligjin. Ju falenderit. Qarkut, zotin Fadil Nasufi në fjalën e tij përshëndetse. I nderuar zoti prefekti Qarkut, i nderuar drejtori i policisë Qarkut, të nderuar oficer, punonjës policisë, drejtuesi institucioneve publike në Qarkun e Beratit, më lejoni që me rastin e 105 vjetorit të krijimit të policisë shtetit, t'ju uroj gëzuar këtë festë që nuk është thjesht dhe vetëm e kësaj strukture, por e gjithë shqiptarëve, sepse tek policia e shtetit, tek puna, sakrificat që bën kjo strukturë, është siguria e vendit, është mbrojtja e jetës qytetarëve, është mbrojtja e pronës dhe është fronti i madh i angazhimit në të gjitha problemet që ka kombi shqiptar, që ka populli shqiptar. Prandaj me këtë rast, unë dua t'ju falenderoj për gjithë punën e shkëlqyer që keni kryer, sidomos në këtë periudhë të reformave të mëdha që ka ndërmarrë qeveria Rama, por edhe për të nderuar punën në 105 vite të gjithë atyre që kanë shërbyer në strukturat e policisë shtetit. Dhe të gjithë së bashku me mirënjohje dhe nderim të thellë për ulemi para policëve dëshmor që kanë dhënë jetën në shërbime të ndryshme që kanë kryer, para familjeve të tyre. Nderojmë dhe frymëzohemi nga akti juaj, nga përkushtimi juaj, nga puna juaj me një ngarkesë të jashtëzakonshme në përballimin e sfidave që ka kjo strukturë. Ashtu siç distancohemi nga gjithë ata që veshin uniformën e policisë dhe e ndotin atë me korrupsion dhe me të gjitha veset ku është shoqëria shqiptare e mpleksur në korrupsion dhe në ato sfida që kërkojmë që t'i pastrojmë dhe të shënojmë vetëm progres në punën tonë. Sot policia e shtetit është një strukturë që duhet admiruar, sepse në fundit është futur në sistemin e karrierës, është futur në standardet e një policie europiane dhe është në performancë shumë të lartë. Dhe ky investim i kryer është edhe falë përkushtimit tuaj, ku krahas policëve me karrierë të gjatë, në këto vitet e fundit janë angazhuar edhe shumë zonja dhe zonjusha të nderuara, të cilat kanë rritur ndjeshëm performancën dhe janë bërë shembull i zbatimit të ligjit dhe shembull i një specialisti jo thjesht të strukturës së policisë, por të gjithë administratës shtetërore. Prandaj ju falenderoj jo vetëm për punën që kryeni në zbatim të ligjit në uniformën e policisë, por edhe për mbështetjen e të gjitha reformave që ka ndërmarrë qeveria Rama në të gjithë sektorët që kanë qenë shumë të vështirë, ku kemi patur struktura policie që nuk bënin asgjë, po vetëm legjitimonin dhe anashkalonin zbatimin e ligjit.
dhe jeni ju ata që keni mbështetur reformën e ligjisë, keni mbështetur reformën e ndërtimit pa leje, reformën e ujit që po vazhdon tani dhe shumë reforma të tjera, falë autoritetit dhe falë përkushtimit dhe falë stoicizmit që nuk të rriqeni nga vështirësitë. Edhe një herë urime, suksese dhe gjithmonë të arrini progres në punën tuaj. Faleminderit. Në 5 vjetorit të formimit të policisë së shtetit shqiptar. Komuniteti jon, kisha jon e ka ndjerë pranë prezencën e policisë së shtetit, policinë në komunitet. Ka ndjerë pranë me aktivitetet e saj në daljet publike, duke u mbështetur dhe duke qenë pranë dhe shumë të rëndësishme për të ruajtur qetësinë, harmoninë, për të ruajtur situatën dhe për të krijuar familje të sigurta dhe shtetë sigurt. Faleminderit që ekziston një urime dhe gëzuar. Në 105 vjetorit të krijimit të policisë së shtetit, drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit vlerëson me certifikat të karrierës zotin Bariam Azemi. Dita të veçanta, profesionalizëm dhe përkushtim të treguar në përmbushjen cilësore të detyrave dhe në kontributin e dhënë gjatë viteve të punës në shërbim të policisë së shtetit. Ftojmë zotin Bariam Azemi. Jo, s'ka gjë, hajde dim ku ti po. Unë më shumë. Për shërbime të dalluara, zotin zëvendësojtorin drejtues, zotin Fatmir Hoxha. Me motivacionin për merita dhe shërbime të dalluara në mënyrë të vazhdueshme, duke shfaqur profesionalizëm dhe rezultate të larta në punë, për sigurimin e rendit dhe qetësisë publike në shërbim të policisë së shtetit. Ftojmë zotin prefekt. Ju falenderoj për vlerësimin që është bërë dhe kjo certifikati shkon gjithë efektivit të policisë Qarku Bera. Edhe njerë ju uroj gëzuar 105 vjetorin e policisë dhe si që kemi të gjithë në katin e tretë e kësalla një koktejl për të biseduar edhe nga afër me secili prej nesh.